nuk do tjetë shpejt ose lehtë. Yuri Kim del mesazhin e fortë, paralajmëron zhvillime të reja në Shqipëri. Ambasadori amerikan Yuri Kim ka zhvilluar një takim me kreun e BKH-s Aida Hajnaj dhe atë të spa Karben Kraja. Në një postim në Twitter, ajo ka zbuluar çfarë ka diskutuar me krerët e institucioneve të reja të drejtësisë. Kim thekson se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështet fuqishëm spak. Takova sot drejtorin e BKH, Hajnaj dhe shefin e spa Kraja për të përmirësuar mbështetjen e fortë për spakun. Reforma në drejtësi nuk do të jetë shpejt ose lehtë, por po ecën përpara hap pas hapi. Dhe duhet të vazhdoj në mënyrë që qytetarët e Shqipërisë të kenë drejtësi. Sundimi ligjit është gjithashtu thelbësor për investimet e huaja, shkruan Kim.